Sipin që edhe vajzat kur kërkojnë partnerin e tyre ose bashkëshortin e tyre, duhet t'ju ngjaj pak babait, pak, ose shumë, ose varet. Kërkojnë atë që kishin, më thënë dhe unë kur kisha për pjesën e bashkëshortit, duhet të kisha një mashkull të forë që do më mbronte. Bashkëshorti im është ashtu, do më thënë. Po, i ngjan në karakter. Gjithmonë kërkoja dikush që do ishte, do më mbronte ashtu si që kërkoja dhe mbrojtje nga babai im, do më thënë. Qartë.